Pastaj hyrja në Shkodër, bart një muzikë disi më të veçantë. Takojmë me koreografin e parë pas luftës dytë botërore Filip Gjergji, kolegun e Prenk Jakovës, dhe bijen e tij Eldën, dhe ecim pa u ndalur, ashtu si këshillonte dikur për të shijuar qytetin Indro Montaneli. Shëtisim në lagjet e veshura në kulturë të njohura si Sarreq dhe Rus. Ka ndryshuar ndo pak bukuria shkodrane që nga jo kohë, apo sa vjene përmirësohet? Ja, përmirësohet, ma bukur Shkodër, Shkodër e bon shumë bukur. Edhe balerinat e Shkodër? Edhe balerinat në nëshme. Lagjë e Sarreq është kultura e Shqipërisë. Atu ka kanë baza e institucioneve kulturore. Atë sa edhe për shteti e tjere në atë kohë do të me shkatru totalisht Sarreqin. Janë ba në rëshimet maja me të vërtet në Shkodër dhe na duhet krenona për këtë. Janë ba pedonalet e bukra, janë ba dyqanet e bukra, dhe me thanë nërtimet. Në ka ndryshu shumë. Kam rritë në të përmasë, sa mund të thush qytet i huj. Kuptohet, kërcimi vjen natyrshëm në një familje artistësh dhe mirënjohja është e ndjeshme tek të afërmit e balerinave të formuara nga koreografi Gjergji. Nana jeme, shoqet mushtë, në balet bashke, gjithë kundë, dhe më thonë, njeri me vërtytet jash zakonshme. Nuk gjinët ashtë i rovë, ko kënë të në andë. E, së gjithmonë duke këtësua, po a jupët edhe bicikletës? Ty, atë që që a bicikletës e të këtësua, ko kënë absolut për gjithë shka. Rusi, ka intelektuarët më të mëjtë Shkodrës, me Tinka Kurtin, familjen Tinka Kurtit. Vëzdojnë dhe të në banushin. Të në të janë rusë, që që në rusë. Vjenë të një harapi. Vjenë të që zdaji, a thamë, të zdaji në duhet. Të ullë për sëri, po është familja duke janët. Janë familja zëdanjë, që zëdanjë se këtë në që kanë ditu vëti. Për e të ullë është për poshtë, në krahë në majtë rusë të nëjë, ke sportistin këllet shkaja. Milda, po personalitet e tjera në artë, kulturë, shkendë, sport? Kej Bik Nojen, këngëtarin e fashëm që është edhe djali atë si babës. Êshtë akoma dhe urojmë jetë gjatë edhe shëndet, apo jo? Po si. Ti kënoj zemra, thuët, apo? Normal, normal. Êshtë doktori Maldë Detë Quni. Janë rritë edhe kanë dalë për i kësaj lagjet. Dhe janë përjetësun këtë lagje. Kanë dhënë identitet apo? Po, po. Tu është në familja Mushkalla që janë familje vjetër rusit. Kena kënë një së të gjatë butë në gjatë u, kena shkumi me të anë bërë, me në kanë pasë kërë plakë në këtë lagje. Itinerari drejt Shirogës vjon në anën Matanurës, ku liçeni është pasuruar në ndërtime turistike dhe rruga e re është drejt finalizimit. Si pas hidrologut Arben Pamuku, ndryshimi midis Zogut dhe Shirogës është i veçantë, sepse në rast se në Shirogë kanë fillu ndërtimet, Zoga e ruan ende pamjen e saj të traditës, pamjen e hershme. Po ne jemi në Shirogë sepse po ndjekim itinerarin e Simon Shirogës, itinerarin artistik, familjar dhe klimaterik. Një familje notarë është atë e birë, në njohin merisit dhe historikun e vendit të vlerësuar dikur si vendi Shënrokut, pajtorit i cili para qindra vjetës shpëtoj vendin nga epidemia e kolerës. Po të ashtë në këto temperaturat të tetorit, hidesh, banë me uhet dhe me dalë në kraun tjetër? Po, normal, nuk e kanë pas problem në i herë këtë gjahë, se qysh mi, me fjallë, kanë banë notë, dhe kanë mësu notën qysh 4 vjeqë. Si ka qenë kjo dherë dhe si pritet jetë? Cilet kanë ardhë më shumë, italian, zviceran, austriak apo gjerman? Më shumë kanë ardhë polak edhe gjerman, më shumë.
Një guid me italishtën më mirë? Po, italishtën e zëtoj shumë mirë, se unë kam jetu në Itali. Po. Ke marrë pak dhe nga kulturat në qa vendi ke qenë? Unë kam kanë Abruzzo. Abruzzo? Po. Dhe nga Monte Pulciano të Abruzzo, dite? Monte Pulciano të Abruzzo ka vana shumë mira që njifën, me fjallë, në gjithë Italinë. E kërkojnë atë loj verë, din të anë servirësh? Po, po, e kërkojnë. Shëtitja me bark ndalet prej një defekti në motor. Në rrua shikues, ja pra ndodhë një që blokohet dhe motori Vargës, po gjyra që kalojnë me durim, me entuziasm dhe me pak vëmëndje dhe dëshirën e mirë për dalë në kraun tjetër të liqenit. Ndima në mbrin për një peshkatari 30 vjeçar në profesion gzimit i cili në befason me lajmin e mirë se këto dit nga Malezi pas kanë mbritur disa familje pelikanësh dalmat të rral për të parë kaqafër. Kthimi në qytetin e Shkodrës ka një finale të lumtur. Tek tradita, në vilën e familjes së Frederik Shirokës, fituesi një gjerdani trofesh, aktori kuzhinieri dhe operatori i vlerësuar turistik John Dugilaj na prezanton me bukuritë e tryezës gastronomike. Ai ilustron këto në harmoni me kostumin e vajzës, mamës dhe gruas shqiptare. Mbrim të një shtëpi që shkruan Filip Shiroka dhe ja ku është dhe i zoti i kësaj tradite, e kemi parë në rolen me veshin e kostumin e Skënderbeut, tashmë kemi Gjergj Gjon Dugilajn. Mirë se ke ardhur. Mirë se të gjej. Mirë se keni ardhur. Kjo ishte shtëpia që kishte lindë, dhe problemet që kishte me shtetin otoman e detyruan që ti internohesh në Egjipt, ma ne i ka vdek në Liban, dhe fatmirësisht shtëpia ti sot ruhet, është shumë e mirë majtur mirë, një shtëpi që kishte arritë në oshtër në 2002-shin ishte një gjenje të jashtëzakonshme të keqe. Ishte në këtë port që është në këtura në një shenjë turistike për Shkodrën dhe një muze etnografik. E fsheta itinerarit Shkodran Shiroka na zbulohet si një odë thesari etnografik në katin e dytë të kësaj ngrehine, ku Gjoni ka realizuar dhomën e personalitetit të rilindjes shqiptare Filipit duke në plotësuar gjëzën. Kja është dhoma që ka kanë ndikuar dhoma Filip Shirokës. Ka shumë mirë drujtën o gjakun si që ka kënë. Në pjesë, në dritarët si që ka kënë nuk i kena prejkë, pra gjithë të gjanë është drujtë si që ka kënë, tavanit si që ka kënë. Kjo është një pikturë që vjen nga një familje Shiroks nga Zagrepi, që djali ti në vërtet emigrën në Kanada. Në ka më këtë duratë, ka thonë ma mirë kjo pikturë të rinë në një prej familjeve të Shirokave, se sa të rinë në Kanada, një kohë që atje nuk ka i ka vlerën. Lërën që i duhet. Mbritëm të finalja e një sofre, një sofre që është e pasur në bujari, dashuri dhe kuptohet dhe dritë largësin e malësorve. Tradita është një mix midis gastronomis, etnografis, arkitekturës dhe bukuris, apo? Zbashkut edhe mikpritjes. Kështu që të gjitha këto bashkë bajnë një tradita dhe prezentojnë atë që është edhe tradita shqiptare, përse edhe emri i lokalitetit është tradita Gege dhe Tosk, që ka një kombinim të jashtëzakonshëm të mirë të gjithë këtyre elementeve që unë them. Këtu ndjejmë aromën e shën kollit dhe Don Giovannit, ato prosciutat. Janë edhe ato janë diçka të punuar zejtarisht si dikur. Këtu janë disa amaro që baza është vishnjak bashkë me rrain e zemrës ose sans që quhet ndryshe. Ajo është një amaro tjetër ftonit, pak raki dhinjet, pak raki thanet, pak kërpurat e egra, ajo buka që është rëndësishme shumë se për shqiptarën buka është gjaja më rëndësishme, pëse aji që të hanë bukën ose aji që të thënë bukën e tjere tjere ka shumë kuptime. Kemi zysh ilën, ila e cila vjen dhe për të bërë ekskursionin etnografik në këtë odë, në këtë tashmë muze. Vim nga shkolla Prenkjakova, kemi një temë mësimore shumë interesante mbi artin popullor shqiptar, edhe tek
ky lokal i traditës tonë shqiptare, më së miri vim edhe gjej materialet e duhura për të fotografuar dhe për të dhënë informacione nxënësve tonë. Atëherë do të flasim pak për kostumin që kjo vajzë ka. Po ta shikojmë në këtë drejtim, duket shumë mirë forma gjarmit e cila daton 5000 vjet përpara. Pra kjo rozafe 2014-ës ka dhe këtë stilizim dhe merë një pot djetë. Ka dizajnë që është 5000 vjetë për para, në vërtet, shqiptarët doshin që nusja vetë me kanë gjithmonë një princesh, dhe pranaj të shumë kostume duke dhe kuqa në bojgjak që si shtot populli. Ma ne këtu shofim shumë mirë po këtë dizajnë, e shofim mirë zakonisht mirë dhe njërë në qender. Ma ne shofim formën e fluturës, e cila femnës shkodrane i jepte një bukuri tjerë zakonshme. Një vajzë shkodrane katolike gjithmonë kishte dhe një gjarpën në kry, e cila e mronte nga syni keq. Një kosishte e mronte dhe 6-7 zanis dhe ishte dhe simboli prioritetit gjithmonë. Pra me fjallë që ajo për momentin në nuk e kena, po është një pjesë e koleksionit tonë, po është i afishum dikun tjetër. Mëndë janë edhe pjesa e bërnavegve, pantalonove që nuk janë prezent. Mëndë në vërtet ka dhe një gjerdan tjetër, një katolike shkodronë, ka dhe një gjerdan tjetër që po a që i bukur, pra veç janë shumë e thjeshtë, po në vërtet është shumë pompose, është jafrohet një princeshet, një mërtneshet, një veshje katolike shkodronë, që po ta krasësht, pra me ka pas një ekuilibër tjerë zakonë shumë shkodër, midis muslimanve dhe katolikve, muslimanët kanë pas një veshje tjetër që të cilën e kanë majtë të stilizume në Shqip, një mod që vjen nga përëndërri Osmane, por që shumë prej kostume, për shumë që na kena i kena stilizume në Shqip, një prej tjune është i stilizume vetëm me Shqiponja, që ato to që ata ka ne gjithmonë një identitet. Dhe këtë gjerdan për ela shina dhuruoj Shiroka dhe Tradita. Si shtoshtet e profesora Metosja, Shkodra duke qenë një rafshin ndryshe nga gjitha qytetet në Shqipëri, ka dhe këtë avantaj të lëvizjes me bicikleta si një kanton zviceran. Presim të gryset pak nata dhe të shikojmë se si jetohet pedonanes dhe rikëthimit të kësaj traditet të hershme. Baba jem ka pas biciklet bëngë, italiane, që shkot italis, a ke një ri edhej, atë biciklet e kom pas edhe unë. Tek sa lëviz mbi shëtitorën e relaxit, dëgjoj kumbonën e fjalëve të poetit Migjenit mes romancës e reales së skajshme. Tu e ndjek shëtin, marë drejtimin ka jugu ka një largësi 8 km shof Shkodrën të mështjelo në një tym të kaldër. Sa dëshirat flak të ushqi për këtë qytet, dëshirat e mija janë shumë, thot Migjeni, shumë matë sinqerë dhe matë mëdhaja se dëshirat që patë përëndia kur se krye bodën. Shkodra, dashunori e shekujve. Shkodra, një atitud shprehje, një fjale cila përmban gjithë nostalgjinë e ditëve të fikuna. Këtu në këtë largësi, ndje damart e saj që rahin, edhe sikur mjeku që tharpton ftyrën një dhnim, të e pas e pulsi i dashunori seme nuk re si shduhet. Por me habi, sytë më ndjekëshin një dalëndyshe cila për të zanë, sa më shumë miza stërholon të gjithfar lëvizje shakrobatike, të e rëshqit në parajeri, e mu e më shkoj mendja se Shkodra, Balkani, Europa bota marë, është sëmur për e këti akrobacionit dalëndyshuar. Nisim nga pedonalja Shkodrës e cila është marveshet plot me qjelin, për mbramin, hershof Shkodrën, i dëshëroj natën e mirë dhe i dërgoj një të puthu në ajerë.